Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës Belinda Balluku në fjalën e saj në konferencën për investimet dhe zhvillimin ekonomik të Europës e Shqipërisë deklaroi se gjatë vitit që lan pas dhe 2024-s Shqipëria është renditur në vendet e para sa i përket numrit të turistëve. Ajo deklaroi se shifrat nuk janë rastësore, por janë pasqyrimi një pune të madhe që ka bërë qeveria shqiptare, që nga infrastruktura, ndërtimi aeroporteve, autostrada, tuneleve e të tjerë. Krahas aeroportit të Vlorës, ministra Balluku bëri me dije se Gjirokastra do të jetë qyteti tjetër ku do të ngrihet porta e dytë hyrse ajrore për në jugun e vendit. Nga një aeroport ndërkombëtar që kishim në 2018-ën, totalisht i ndryshuar tashmë aeroporti i Rinasit, ata që na kanë vizituar më parë mund ta ndjejnë ndryshimin e madh cilësor që kemi ne sot në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, i cili u pasua nga një tjetër aeroport ndërkombëtar në veri të vendit, nga aeroporti i Kuksit, dhe vetëm për pak muaj ne do të kemi aeroportin më të madh në Ballkan, aeroporti ndërkombëtar i Vlorës, i cili është i dizenjuar nga fillimi për të akomoduar të gjitha fluturimet transoqeanike që Shqipërisë kanë munguar prej vitesh, por edhe për të akomoduar të gjitha flukset e ndërlidhjeve me vendet e tjera europiane, ato të Ballkanit apo kudo në përbot. Nga ana tjetër, pas një studimi të gjerë që kemi pasur me Ministrinë e Turizmit, së bashku me Mirelën dhe stafet tona kemi marrë një vendim të ri për të nisur procesin për një aeroport në jug të vendit, duke e mbyllur kështu kurorën e aviacionit civil me 4 aeroporte, pra në Veri në Kukës, në Tiranë në qendër të saj, në Vlorë dhe më pas në zonën e Gjirokastrës, një nga zonat më interesante për turizmin e mbrojtur nga UNESCO prej disa vitesh tashmë. Qeveria shqiptare në muajin maj njoftoi edhe lajmin e mirë për ndërtimin e një aeroporti të ri në Gjirokastër. Aeroporti Gjirokastrës ka një traditë historike. Linja e parë ajrore Tiranë-Gjirokastër-Tiranë nisi më 11 gusht të vitit 1929 dhe ishte operative vetëm në kushte optimale të motit. Deri në fundin e luftës së dytë botërore, aeroporti Gjirokastrës shërbeu për fluturime avionësh të vegjël me Tiranën, Korçën dhe Brindizin në Itali. Pak vite më parë, në aerodromin e Gjirokastrës, nisën të organizoheshin fluturime me avion të vegjël sportiv. Vetëm vitin e shkuar, pati rreth 100 fluturime të këtij lloji.